Mashallah, shtesa e parë për sivjet. Si quhet kjo zona, o Luan? Quhet A se jeni intervistë, plak. Ë? Yzberish, Yzberish. Yzberisht. Kjo është bletari. Oh, si quheni? Luan Cufe. Luan Cufe. Mosha? Mosha 49. Bravo. Të përgëzoj për ambicien që ke të merresh me blet. Të ecë mbar, të bofshe 1000 inshallah. Faleminderit, lum goja. Shumë mirë, shumë mirë. Kë ke profesor ti? Profesor Azgani. Bravo. Bravo, shumë faleminderit që më vlerëson. Edhe si t'janë duk këshillat e profesorit? Të vyera, të kanë hyrë në punë, s'kan hyrë në punë? Të goditura me kohë. Si? Të goditura me kohë. Të falenderoj shumë. Tani rezultati me bletët si duket? Mashallah për këtë vit. Mashallah paç, të bofshe 1000 inshallah. Lum goja. Ja shumë bukur bletët. Ke dhe një ambient përkryer këtu. Shumë mirë, shumë mirë. Sa vite ke që merresh me bletët? 2 vjet, 2 vjet. 2 vjet. Profesori, bashkë me profesorin. Shumë bukur. Viti i parë ka qenë pak sfidues, besoj. Shumë. Shumë sfidues, po ja tani me Zotin para, edhe me njohuritë që ke përfituar nga viti i parë, tani e ke më të thjeshtë vitin e dytë, vitin e tretë dhe gjithë vitet në vazhdim. Me kësmet Zotit. Të uroj shumë sukses, Luan. Faleminderit.